Mirdita, vazhdojmë simin e radhës për këtë javë. Këtë javë do të flasim konkretisht për gjendrat endokrine, pra për sistemin endokrin, apo gjendrat të cilat ne ndryshe në gjuhë shqipe I quajmë gjendrat me tejim të brendshëm. Ne kur kemi folur për likur, kemi përmendur që likurin e ndërtojnë, konkretisht në likur gjinden gjendrat të cilat ne I quajmë gjendrat me tejim të jashtëm, ku në biologji ato kanë emrin gjendrat egzokrine. Dallimi ndërmjet gjendrave endokrine dhe egzokrine është shumë I thjeshtë. Në radhë të parë gjendrat egzokrine produktet e veta, pra prodhimtarinë e vet, e qesin e përmes një kanali të caktuar, I cili, me të cilin e tajojnë, pra konkretisht prodhimet e veta, si që ishin për shembull gjendrat djersore apo gjendrat dhjamore, kurse gjendrat me tejim të brendshëm janë gjendrat të cilat prodhimet e veta, të cilat ne I quajmë ndryshe hormonet, I tajojnë në direkt në gjak. Pra nuk ka kanale, nuk ka domethënë një farë strukture ndërmjetësuese, ndërmjet gjendrës dhe organizmit, pra ato komplet produktit e veta I tajojnë në gjak. Produktet e gjendrave endokrine, ju thash edhe më herët, quhen ndryshe hormonet. Hormonet si hormone janë komponime kimike të cilat kanë, janë sa I përket përbërjes kimike, kanë përbërje të ndryshme kimike, dhe ajo që është karakteristike për hormonet është që ato kur të johen në sasira shumë të vogla. Pra, prodhimtaria e gjendrave sa I përket përqendrimeve të hormoneve shumë e vogël, por konkretisht funksioni I tyre është në realitet shumë I madh. Ne hormonet mund t'i ndajmë në hormonet lokale dhe hormonet e përgjithshme. Kur themi hormone lokale, janë hormonet të cilat ndikojnë në qelizat të cilat gjenden në afërsi apo në indet të cilat gjenden në afërsi të gjendrës në të cilën janë prodhuar dhe prej të cilës janë tajuar. Kurse, kur flasim për hormonet e përgjithshme, do të thotë që ato ndikojnë në komplet organizmin, pra nuk ka ind, nuk ka qeliz në të cilin këto hormone nuk ndikojnë. Kjo është domethënë një prej konkretisht ndarjeve më kryesore të hormoneve. Pra mund të themi që hormonet ne mund t'i ndajmë sa I përket përbërjes kimike, domethënë në disa grupe, po për sa I përket konkretisht funksionit të tyre, konkretisht ndikimit të tyre mund t'i ndajmë në hormonet lokale dhe hormonet e përgjithshme. Ajo që është karakteristike konkretisht për sistemin endokrin, duhet të kenë parasysh se sistemin endokrin e krijojnë disa gjendra. Këto gjendra ne I quajmë gjendrat me tejim të brendshëm dhe në radhë të parë është konkretisht hipofiza. Hipofiza është gjendër e cila gjendet në bazamentin nën bazën e trurit. Pra është lidhur me tru, konkretisht me pjesën e trurit e cila quhet hipotalamus. Ne do të flasim për hipotalamus kur do të përpunojmë dhe kur do të njoftohemi me sistemin nervor dhe do të shohim se çfarë karakteristike dhe çfarë roli ka konkretisht hipotalamusi. Pra hipofiza si hipofizë është gjendër mund të themi cila gjendet pra siç u thash në tru dhe është do të shohim që është non-stop në kontrollin e sistemit nervor. Gjendra e dytë është gjendra tiroidale, në realitet kjo është gjendra e cila gjendet në pjesën e poshtme të qafës njeriut. Mbas saj gjendjen edhe dy çifte gjendrash të cilat ne I quajmë ndryshe gjendrat paratiroidale, do të shohim domethënë në realitet se çfarë funksioni kanë dhe çfarë roli kanë për organizmin e njeriut. Timusi është gjendra e krahrorit, ne quajmë ndryshe gjendra e krahrorit, timusi si timus është aktiv gjatë adoleshencës, pra gjatë zhvillimit psikofizik të njeriut, por me kohë, konkretisht kur zhvillimi I njeriut përfundon, tajimi dhe funksionimi I kësaj gjendre përfundon, kjo gjendër mbas që kryen funksionin e vet, ajo zvoglohet dhe në realitet në atë vend mbetet një shenjë I cili tregon se dikur ekzistonte kjo gjendër dhe krynte një farë funksionit të vet. Në realitet, sa një kujtes një të shkurt, trupi, konkretisht organizmi njeriu, pra zhvillimi psikofizik, si pas disa dhënëve, përfundon komplet, dhe me thanë, diku në moshën 25 vjeçare të njeriu, pa marë parasysh se cilës gjinis I takon. Mbas timusit kemi dhe pankreasin, pankreasi është konkretisht një organ gjendër, organ, do të shofim pse organ gjendër,
dhe në afër konkretisht të pankreasit gjenden një çift gjendrash të cilët ne i quajmë ndryshe gjendrat biveshkore, vetë fjala biveshkore do thotë që ata janë në realitet gjenden biveshk dhe normal i kemi grupin e gjendrave të cilat quhen ndryshe gjendrat seksuale, këto janë konkretisht gjendrat për të cilët ne do të flasim kur të flasim për riprodhimin e njerëzit, pra kur të flasim për sistemin reproduktiv. Sa e përket hipofizës, ne do të kthehemi konkretisht tek hipofiza. Hipofiza, si që tha që gjindet konkretisht në bazamentin e trurit dhe është në form të një kokre, konkretisht form të bizeles dhe është direkt e lidhur konkretisht me pjesën detrurore. Ja, se si duket konkretisht vet hipofiza. Hipofiza mund të dahet në dy pjesë anatomike. Pjesa e parme ose pjesa e përparme quhet adenohipofiza, pjesa e pasme quhet neurohipofiza. Adenohipofiza ka konkretisht rol në tajimin e hormoneve, kurse neurohipofiza nuk prodhon hormonet, po për është depozitus apo magacionus i hormoneve të cilat prodhohen konkretisht në hipotalamus dhe ai mandej i tajon në hipofiz. Adenohipofiza në realitet tajon disa hormone. Në rast të parë mund të vreni këtu kjo hormoni me shkurtes ACTH është hormoni i cili quhet ndryshe hormoni adenokortikotropik. Ky hormon direkt ndikon në zhvillimin dhe funksionimin normal të gjendrave mbiveshkore. Pra gjendrat mbiveshkore nuk mund të funksionojnë nëse nuk tajohet sasia e konsiderueshme të hormonit adenokortikotropik, pa ky hormon kontrollon funksionimin e gjendrave mbiveshkore. Mbas këtij hormoni më poshtë kemi MSH, është hormoni i cili stimulon prodhimin e melanocitave. Ju dini mirë kur kena pas folur për lëkur që melanocitet janë qelizat në të cilën prodhohet pigmenti i murm i lëkurës, i cili quhet ndryshe melanina, dhe duke falendëruar konkretisht këtij hormoni, ky hormon rregullon sasinë e melanocitave, konkretisht sasinë e melaninës në organizmin e njerëzit dhe kuptohet atë gjyrën karakteristike të cilën lëkura e ka duke falendëruar konkretisht melaninës. Hormoni i rritjes ose të cilën ne shpeshherë quajmë hormoni gonadotropik, konkretisht hormoni gonadotropik, konkretisht jam falni hormoni i rritjes apo hormoni i cili në realitet ka një rol tepër të madh në zhvillimin dhe rritjen e organizmit. Ky hormon në realitet rrit muskulaturën dhe eshtrat. Ajo që është interesante për këtë hormon është që ai stimulon rritjen, konkretisht stimulon ndarjen qelizore në eshtra dhe në muskulaturë, duke mundësuar rritjen dhe zhvillimin e këtyne organeve, çka kuptohet domethënë ka të bëjë me procesin e rritjes normale të një individi. Hormoni tiroostimulus, këtë së këtë që shihni në më poshtë, kështë hormon i cili në realitet stimulon funksionimin e gjendrës tiroidale. Ky hormon në realitet e prodhohet në adenohipofiz dhe tajohet kur tajohet vjen deri tek rregullimi i funksionit të gjendrës tiroidale. Përveç këtij hormoni, ju mund të vreni edhe një hormon tjetër, një grup hormonësh tjetër të cilët ne i quajmë ndryshe hormonet gonadotropike. Konkretisht, hormonet gonadotropike janë hormonet të cilat janë dy hormone bëjnë pjesë në këtë grup, janë hormoni luteinizus dhe hormoni folikulostimulus. Këto dy hormone në realitet regulojnë proceset fiziologjike në sistemet organeve të riprodhimit, pra kontrollojnë zhvillimin normal të gjendrave seksuale duke në formë indirekte dhe prodhimtarinë e qelizave seksuale, pra gametogjenezën, dhe kuptohet që rregullojnë përveç gametogjenezës dhe zhvillimet sekundare seksuale të një gjinisë apo gjinisë tjetër. Dhe nuk e kemi përmendur edhe një
hormon cilin e prodhon adenohipofiza, ky është hormoni prolaktina. Prolaktina stimulon konkretisht prodhimtarin e qumshtit në gjendrat qumshtore, pra regulon konkretisht zhvillimin e gjendrave qumshtore dhe regulon prodhimtarin e tyre. Ju dini mi që qumshtit në gjatë jetës, dhe më thanë konkretisht në organizmet e njëri të gjenis femërore, fillojnë të prodhojnë qumshtin bas shtatzënësis, një që është shumë e rëndësishme për ushqimin e foshnjës në ato ditët e para të jetës së saj. Sa i përket neurohipofizës, neurohipofizës pjesë e pasme e hipofizës, ajo në realitet nuk, si që thash ma heret, nuk tajon, nuk prodhon, po për është depozitus i dy hormoneve, njën është oksitocina, e tjetëri është hormoni antidiuretik, apo si qujnë ndryshe dhe vazopresina. Këtë dy hormone, oksitocina dhe vazopresina, kanë role të kundërt, por që kështë interesante, oksitocina është një prej hormoneve tepër të rëndësishëm gjatë konkretisht procesit të lindjes, sepse me tajimin e oksitocinës në qarkullimin e gjakut, fillojnë kontraktimet e muskulaturës të mitrës, që ka të bëjt dhe me thanë me procesin e lindjes dhe kuptohet dhe me thanë të njeriut, dhe një kohësisht përveç që ndikon në kontraktimin e muskulaturës të mitrës, oksitocina dhe ndikon në prodhimtarinë e qumshtit tek gjendrat qumshtore me njëherë mbas shtatzënësisë. Hormoni vazopresina apo antidiuretik ishtë një hormon cili regulon konkretisht funksionin ndikon në vesh, konkretisht ndikon në sasirat e ujit të cilat riabsorbohen, pra rithithen në vesh, dhe me këtë funksion në realitet kë hormon ndikon në mbajtjen e përqendrimeve të qëndrushme të ujit në organizmin e njeriut. Sa i përket konkretisht hipofizës, duhet të cekim edhe një gjatë tjetër. Hipofizës si hipofizë është lidhur direkt në dy forma me anë të hipotalamusit. Forma ishtë parë, dhe më thanë forma fizike me anë të konkretisht fijeve nervore me të cilet kalojnë pre hipotalamusit në hipofizë dhe anasjeltas. Dhe një kohësisht është lidhur me anë të sistemit të qërkullimit të gjaku, cili quhet dryshe sistemi hipotalamo-hipofizor. Ky sistem e përbëjnë enë të gjakut të cilat lidhin hipofizën me hipotalamus dhe mundësojnë konkretisht dhe me thanë duke qërkulluar gjakut në përmes këty në edhve të gjakut dhe kalimin e aty në produkteve të cilat prodhohen konkretisht në hipotalamus dhe mandej depozitohen në hipofizë. Kjo është diçka, kjo është pjesa kryesore saj përket konkretisht hipofizës, ne do të kalojmë dhe në gjendrën tjetër, gjendrën tiroidale. Gjendrën tiroidale, si që ju thaqë, është gjendrën e cilë gjindet në pjesën e poshme të fytit, ajo në realitet është rrethon pjesën e epërme, konkretisht të fytit, një pjesës të sistemit organeve të frymarrjes, dhe që kështë interesante për te, ajo është dajmë dy pjesë, dhe me thangë, në dy lobe, lobin e djathë, lobin e majtë. Lobin e djathë, lobin e majtë janë të lidhur me një loj të ashtu quajtur urëzës të kësaj gjendre, pra me ind i cili e bashkon edhe lobin e majtë edhe lobin e djathë. Vetë gjendre tiroidale është mbështjellur me dy mbështjellëse, mbështjellësi i epërm, mbështjellësi i jashtëm dhe mbështjellësi i poshtëm. Bështjellës i poshtëm në realitet hynë në brëndësin vet indit të gjendrës tiroidale dhe kryon këto si floçkat voglet të cilat mund t'i vreni në strukturë, në këtë pamje vizatimore të kësaj gjendrë. Në pjesën e prapme të gjendrës tiroidale, gjendrat paratiroidale, këto e në dy qifte gjendrash të cilat janë në form të verdh, dhe me thënë dy pika të verdha, në një anën e djathën, në anën e majtë, pra në lobin e djathën, në lobin e majtë të gjendrës tiroidale, dhe ato kanë rolin e vetë cilin do këtë të tregoj një tesh. Gjendrë tiroidale tajon dy hormonet, tiroksinën dhe triotironinën. Për prodhimtarinë e gjendrës tiroidale duke tjetë në organizmin e njeriut prezente një përqendrimi caktuar konkretisht i jodit,
pa prezencën e jodit ne konkretisht prodhimtaria e këtyre kësaj gjendre nuk mund të paramendohet. Ne organizmi I njeriut, sidomos me jod, konkretisht burimet e jodit I kanë nga ushqimi, në rast të parë nga kripra e kuzhinës, e cila gjatë procesit industrial të përfitimit së saj dhe prodhimtarisë së saj gjithmonë I shtohet ka pak, në përqendrimet të caktuara sasira të jodit të cilat janë të nevojshme për funksionimin normal të kësaj gjendre. Sa I përket konkretisht gjendrave paratiroidale, gjendra paratiroidale prodhon një hormon cili quhet ndryshe para të hormoni. Ky hormon rregullon metabolizmin e kalciumit, fosforit në organizmin e njeriut. Ju dini që fosfori dhe kalciumi në eshtrat e njeriut kanë rëndësi tepër të rëndësishme sepse krijojnë atë matriksin në indin e shtror, I cili është I fortë, I cili është I krijuar domethënë konkretisht nga kripra të ndryshme të kalciumit, I cili në realitet I jep fortësi indit e shtror dhe në realitet kontrollohen si mund të vreni dhe më thamë metabolizmi I tyre dhe me anë të një gjendre të cilë quhet ndryshe gjendra paratiroidale. Për këtë mësim, një kaqë. Faleminderit.